Elbasan, aty ku dhimbja madhi dashuria, piktakohen, refrenin e jetës për të nisur, aty ku dy sy të qeshur modelojnë ëndra, dëshira, aty ku dy duar mbetën duke qëndisur, bukurin prallore që ka natyra. Kohën ke humbur shëtitoreve, muajt vitet të kanë shkar, gjua ngatruar auditoreve, tani shqipja të duket e vrar. Shkon takon Kristoforidhin, abetaren për t'ja par, dhe zdi ku ta zësh fillin, lot nga syt të kanë shkar. Ngre syt vëzhgon dhe s'ngopesh, ndërtime të reja në mban, pastaj duket se qetësohesh, kur dhjetra miq të vinë pran. Një këngë e moshme dëgjohet, në heshtje dirigjon kumurin, bilbilin, një tingull violine vjen e largohet, jenë dollur pran mëzirit. Elbasan, aty ku mira vet turen, të këpusin karakaften lulen e rall, aty ku zemrat kënaqen, vetëm duke parë.